Përshëndetje, në videot e shkurtra të cilat unë paraqes përgjithsisht në YouTube, që mund të jenë 10 sekonda ose 15, maksimumi 20 sekonda, dhe ku ju them që në këtë video ju mjafton që të klikoni dhe poshtë videos do të gjeni dhe do të shkarkoni PDF me zgjidhjet e ushtrimeve, ju duhet të shkoni tek videoja për kacen, dhe gjithmonë poshtë videos e keni, dhe po ju tregoj në mënyrë ilustrative, keni gjithmonë këtë linkun ku ju mjafton ta shtypni. Mjafton pra ta shtypni linkun dhe më një herë do t'ju hapet PDF-ja me zgjidhjen e testit. Presim pak sekonda sa të hapet. Po. Ju e shikoni pra që i gjithë testi është i përmbledhur në 17 ushtrime të zgjidhura dhe tek videoja vendoset pra testi i pasgjidhur. Mjafton t'i bëni pause videos dhe të merrni shënim çdo ushtrim që unë kam vendosur. Në fund fare e mira e kësaj është që juve të ushtroheni vetë, që do të thotë juve të ushtroheni vetë dhe të bëheni deri diku të zotë për të zgjidhur këto ushtrime, qoftë 5 nga këto apo 4, po t'i zgjidhni vetë. Dhe aty ku ju keni pak kënaqësi, mundet të hapni zgjidhjen që unë ju ofroj dhe t'i shikoni në qoftë se jeni korrekt ose jo. Ajo që kam vënë re nga disa studentë ose nga një pjesë e madhe e tyre, sepse nuk dua t'i përgjigjsoj të gjithë, është fakti që kur ju kërkoni zgjidhje të ushtrimeve të ndryshme apo sqarime në për problema të ndryshme të që më dërgoni, është që unë në rast të parë ju rekomandoj që të shikoni të gjithë përmbajtjen që unë kam vendosur në kanalin tim në YouTube. Dhe më pas, në qoftë se ju në ato video nuk e gjeni veten apo ushtrimi juaj nuk përkon në ato video, mund të kërkoni dhe mund të dërgoni për të kërkuar pra zgjidhjen e këtij ushtrimi. Por më ka rastisur shumë herë që shumë student nuk arrin dot pra ta çojnë video deri në fund ose të bëjnë një search të gjithë përmbajtjes së kanalit që unë kam dhe mjaftojnë që e kanë rrugë pak më të thjeshtë ta dërgojnë ushtrimin pa e parë këtë kanal. Vërtet nisma ime është që t'ju vinë ndihmë gjithnjëherë më tepër, por përpos kësaj ju duhet i vini në rast të parë në ndihmë vetes tuaj. Në qoftë se juve vetë nuk i vini në ndihmë për të gjitha ato video që unë kam ngarkuar që nuk janë pak për 2 muaj, ku ju mund t'i shikoni, mundet të testoni veten tuaj për të ka përcyer sa do pak ato vështirësi që ju keni. Duke mos i rënë shkurt dhe duke mos gjetur një zgjidhje shumë të shkurtër dhe këtë kërkoni pikërisht zgjidhje të atyre ushtrimeve që ju i keni. Në qoftë se nuk i keni me ato numra që ju është dhënë juve në provim apo në shkollë, i keni me numrat të tjerë, po ushtrimi mund të jetë identik dhe nuk ndryshon asgjë nga zgjidhja e ushtrimit. Kimia ofron një e veçanta e kimisë është që ofron një larmishmëri shumë të madhe ushtrimesh dhe njëkohësisht një larmishmëri shumë të madhe zgjidhjesh të këtyre ushtrimeve, të cilën ju mund të e keni vetë në dorë për të përzgjedhur se cila nga këto zgjidhje është më e mira për ju. Duke qënë se ka një mori të madhe zgjidhjesh dhe alternativash që juve mundet të zgjidhni, atëherë ngelet gjithmonë në dorën tuaj që juve të bëni zgjidhje më të mirë të mundshme. Gjithmonë, po ju ajap si këshill në këtë video që ta ndiqni deri në fund video dhe aty ku ju keni probleme mund të ta ndaloni, të sqarojni me veten e në qoftë se nuk arrini dot ta kuptoni mund të shkruani koment dhe të pyesni në lidhje me çdo gjë që juve nuk mundeni dot ta zgjidhni. Por ju rekomandoj dhe ju këshilloj që më e mira e mundshme dhe për të kapërcyer të gjitha vështirësitë që keni, për të gjitha ata që duan të vazhdojnë më tepër me kimin pa influencuar ose pa patur atë idenë që thjesht duan një notë për të kaluar klasën dhe ngelen me aq për të gjithë të tjerë të cilin do ta ndjeki kimia gjatë gjithë kohës së tyre që ato kanë shkollën e vet dhe më pas gjithë studimet e veta, duhet me patjetër që të bëjnë një punë me veten e vet. Duhet që t'i kapërceni këto
probleme që ju keni, që ju kanë ardhur nga rrethana dhe mënyra nga më të ndryshme, duhet t'i zgjidhni vetë. Ushtrimet janë aty, videot janë aty dhe gjithmonë duhet të keni dëshirën e mirë dhe vullnetin që ti çoni video deri në fund dhe të zgjidhni më të mirën tuaj. Dhe më pas, në qoftë se ju shikoni vështirësi, atëherë po mund të kërkoni zgjidhje apo rekomandime të ndryshme për të lehtësuar punën. Sepse mënyrë tjetër dhe mënyra që ju zgjidhni më të shkurtra janë gjithmonë në jo në dobi tuaj, janë gjithmonë, domethënë e vështirësojnë punën tuaj dhe nuk është se e kuptoni. Faleminderit.